Pas një pushimi prej disa orësh edhe në ambientet e pallatit të sportit të Ramazan Njala, ku është stacionuar KZZ-ja numër 21, ka rifilluar procesi i numërimit. Në kryetari kësaj KZZ-je, Edison Jonuzi, sqaron se dita e sotme do të shënojë edhe përfundimin e numërimit për subjektet politike. Ne kemi filluar, kemi gati një orë që kemi filluar të procesin e numërimit, pra kemi marrë vendim për të fillimin e numërimit në KZZ 21, pasi kemi bërë një pushim të shkurtër mbrëmë në darkë rreth orës 1:30 të mëngjesit të sotshëm. Kemi vazhduar sot normalisht, procesi ka vazhduar normal dhe si që shikoni vetë, numërusit dhe vëzhgusit janë gjithë se cili në vendin e tyre. A do të mbarojë sot ky proces? Pa tjetër që do përfundoj sot. Nëse s'bën paktën për sa i përket subjekteve politike, do mbaroj sot në KZZ 21. Pas subjekteve do të fillojnë kandidatët. Pastaj pas subjekteve do fillojë numërimi i kandidatëve sipas listës preferenciale që kanë zgjedhur zgjedhësit. Ka pasur problematika? Jo, te KZZ 21 nuk ka pasur problematika, çdo gjë ka shkuar normalisht, ndoshta ndonjë vonesë e vogël për shkak të orareve të zgjatura, por besoj se kemi ecur shumë mirë duke qenë se ne jemi KZZ më e madhe në qarkun e Durrësit me 108 qv. Aktualisht ne kemi rreth 31 kutia pa numëruar dhe këto 7 kutia të cilat janë në proces. Besoj se deri nga drega do kemi një rezultat përfundimtar. Votat e cicuara të pavlefshme nuk mungojnë as në këtë KZZ, por në kryetari Jonuzi shprehet që ato nuk janë në mas shqetësuese. Ka votat pavlefshme në këtë? Ka disa votat pavlefshme për shkak se ky lloj procesi është për herë të parë për zgjedhësit, pra votimi i subjektit dhe i kandidatit, pra preferencial është për herë të parë dhe ka disa apo jo në mas shqetësuese. 108 është numri i qendrave të votimit që mbulon KZZ-ja numër 21, më e madhja e Bashkisë Durrës.